në 2 seancat e kaluara, ju keni spikatur për një gjë, në vjen keq ju a them. Keni spikatur si një militant i zellshëm dhe ushtar i Fjalën e keni marrë për përzverbalin. Fjala për përzverbalin jepet deputetit që do propozoj korrigjim ose saktësim të mendimit të shprehur në seancën para ardhse jo shumë se 2 minuta. Kjo është rregulloria për cilën po flisni edhe vetë. Ju lutem përbajuni fjalës. Ju lutem, nuk mund të jeni ju sufler. Ju jeni aty për të administruar këtë seancë, por jo sufleri i çdo deputetit opozitës. Siç kanë ikë të tjerë para jush, do ikni edhe ju me turp, se keni nisë me turp. Ndaj mos bëj suflerin, leri deputetet flasin. Unë po them atë që tha zoti Kaso, duhet kërkoni ndjesë, një ndjesë të madhe opozitës edhe qytetarëve. Sepse ditën kur qytetarët prisnin që ju t'jepni një shenjë për të respektuar demokracinë në këtë vend, sepse keni përdhosur prej 12 vjetësh demokracinë në këtë vend, ju dhat një shenjë të tjetër, që ju me arrogancën tuaj nuk pyesni as për demokraci, as për liri, as për drejta të opozitës, ju jeni thjesht jo republikë, ne jemi këtu jo republikë parlamentare, jo, sepse parlamenti u përdhos nga kryeministri dhe ju tregua që jemi një republikë kryeministrore dhe këtu çfarë ka? Këtu ka kartona, këtu ka armiq që kryeministri i imagjinon dhe i ka në atë mendjen e tij dhe ju vazhdoni dhe bëni vetëm çfarë ju thonë tjerë. Zotri, kryeministri ka drejtën e fjalës, edhe kryetari i opozitës, edhe ministrat. Nuk mund të vik, po kryeministri nuk ka drejtën të fyejë opozitën. As të kërcënoj, as të shantazhoj. E fyeu, e kërcënoj dhe shantazhoj opozitën dhe ju nuk morët asnjë mas, përkundrazi. Pse morët mas ndaj kryetarit të grupit parlamentar të opozitës, pse kundërshtove nuk pranon poshtrimin?